Poktá, eksponent të shoqërisë civile, cilët në asnjë mënyrë nuk mund të akuzohen si bashkëpunëtorë të krimit. Çka kanë këta? Këta që jetojnë me projekte për të mbrojtur gratë e dhunuara dhe trafikuara, këta që jetojnë me projekte për të nxjerrë nga rruga e varësisë prej drogës të reja dhe të rinj, këta që jetojnë me projekte për të ndihmuar integrimin e jetimëve të atyre që janë varë nga armët e subjekteve të këtij ligji, çka kanë këta? Kë mbrojnë këta? Për kë luçan zemrat tyre? Për cilët këta kanë shqetësimin se po ju cënon qeveria drejtat? Cilat drejta po cënon qeveria? Cilat drejta? Çfarë drejta cënohet? Në qoftë se vjen një ditë, dhe kjo ditë do vi për të gjithë. Për të gjithë ata që kanë hesape të pambyllura me ligjin, do vi kjo ditë dhe po vjen çdo ditë, dhe kjo është ajo që në mos e kuptoshin e ndjejnë ata që janë sot më të tërbuar se kur, si që është aji i pari. I Kinostudios Shqipëria e Re, e kam fjallën për PD-n. Në këtë pikë, respekte që e latë PD-n, se do ishit bërë pjesë e servisit figurandëve për manifestimet. Çfarë kërkojnë këta? Vimësisht, në këtë foltore, qysh kur kam hyrë në këtë sallë, kam ndarë me palën që ishte këtej, vërtetësisht, perceptimin e opinionit publik në në sektura. Po ju them sot, opinionit publik shqiptar e mbështet 72% anti-KÇK-n. Dhe, po ju them sot, jam i pak kënaqur akoma me këtë shifër për një arsye të vetme. Sepse e di shumë mirë që shifra do të jetë më e lartë sa më shumë mjegull që u largohet nga syve shumë njerëzve që bombardohen nga marrëzia e ystur prej 1001 arsyeve. E thash, vinë nga gjithë rrugët e jetës, nuk janë njësoj, nuk janë të lidhur drejt për drejt. Ca kanë marrëzinë që ystet nga frika se po ju vjen dita të përballen me të shkuarën e tyre në praninë e një prokurori dhe një gjykatësi. Ca kanë marrëzinë e protagonizmit që ju ystet nga padia. Ca tjerë kanë marrëzinë e të qenit kundër edhe kur në një rast si ky nuk është çështja kush e bën. Qeveria apo një parti për cilën s'ke votuar dhe s'do votosh kur, po është çështja çfarë bën dhe çfarë sjell për ty kjo. Dhe çfarë kupton populli? Dhe pse populli kupton shumë më shumë dhe shumë më shpejt? Sepse dhe nëse nuk zhytet në teori, edhe nëse nuk ndjek fillin e debateve konceptuale, juridike, populli ndjen. Populli ka virtytin e madh të të ndjerit, të të drejtës dhe të vërtetës. Nuk është e rastit që ky popull qysh nga viti 1991 nuk ka gabuar asnjëherë kur ka zgjedhur. Asnjëherë. Nuk është e rastit. Nuk është e rastit që kur këtu u ngrit një
zullumhane e madhe në momentin që ne filluam reformën e energjisë. Populli atje e mbështeste 90%. 90%. Edhe shumë prej atyre që ishin pjesë e problemit, mbështesin reformën e energjisë për një arsye të thjeshtë, sepse e ndjenin që nuk vazhdonte dot më ashtu. Por ajo që donin ishte barazia në trajtim. Ky është një shembull, mund të sjell 10 shembull, shembuj që do t'ju ndihmonin juve si të ardhur nga opozita dhe si opozitë sot, atyre që ju sollën juve dhe ju lanë këtu dhe ikën vetë, të tjerëve që mundohen ta gjejnë arsyeën pse humbin dhe vazhdojnë të humbin tek ne. Ndërkohë që arsyeja është pikrisht tek ata që nuk i tërheqë dot njerëj për hundër. Shqiptarët që janë jashtë. E kam mbajtur këtë fjalë shpeshherë me gishtin nga jashtë. S'ka ndashur në dëgjën. Kjo politika që bëhet tu, me hartime, me patetizma, me lloj-lloj broçkullash, nuk i duhet njëri fare. Nga një vesh i hyn, nga një vesh i del, dhe në rrugën nga vesh në vesh, kryon një zhurmë në tru, dhe një pështjellim në stomak, që e bën njeriu gjithmonë më të neveritur, dhe gjithmonë më të prirur të mos e dëgjoj fare se çfarë flitet tu. Ndërkohë që ç'a bëhet atje, është ajo që ka rëndësi. Prandaj, ju keni dështuar, po dështoni, dhe do dështoni. Jo ju keni këtu, gjithë bashkë. Ju, ata. I gjithë fronti fizikisht bashkë, apo virtualisht bashkë, i kundështarve, apo kritikve tanë, ka dështuar dhe dështoj, jo sepse ne jemi të pakritikush. Jo sepse ne nuk kemi gabime dhe të metë. Jo sepse ne çdo gjë e kemi bërë si duhet. Por sepse ju jeni pa lidhje, e kupton apo jo? Ju jeni një pjesë shumë e vogël e popullit pa lidhje fare. Fare. S'keni lidhje fare. Dhe kur themi ju, mundohuni të kuptoni dhe mos e harroni se kam vetëm me ju këtu. E kam me të gjithë ju që ndigjoni tani nga ekrani, jeni komplet pa lidhje, nuk keni as lidhje, sepse nuk e ndjeni këtë popull, nuk e ndjeni këtë vend, dhe nuk e ndjeni fare se çfarë do në të vërtet ky vend dhe çfarë duan në të vërtet ta njerëz. Dhe kjo është arsyeja pse njerëzit janë shumë më tepër mirë kuptues me ne, dhe kjo është arsyeja pse njerëzit që kanë shumë kritika ndaj nesh, kur vjen puna për të vendosur, din shumë mirë të ndaj, kush bën gjithçka për të bërë më të mirën, dhe ndërkohë bën edhe plot gabime, dhe kush është pa lidhje, thjesht pa lidhje, është kot thuash, është i tillë që i atillë, është pa lidhje, është komplet objekt fluturus i pa identifikushëm, UFO që uhet në gjurë anglezë. Unidentified flying objects. Kështu janë të gjithë ata që sot përfaqësojnë këtë lloj fronti të larmishëm. Dhe prandaj njëri fluturon këtej, tjetri fluturon andej, njëri shfaqet këtej, tjetri del andej, tjetri vetë se kur ja plas andej, një tjetër çohet andej, tjetri bie në gjunj. Unidentified flying objects që bëjnë zhurm, që krijojnë probleme për valët e internetit dhe televizorit, që bëjnë atë scrambling në ato ekranet digitale, por që përveç saj janë pa lidhje. Nuk kanë rënë në këtë vend, dhe çdo lidhje me vendin ku ulen, e kanë lidhje me problemet.